Kini për asysh diçka. Kur flasim për moralin që thot Bardhi, morali fillon që të ato gurët ku shkoj dhe u derdh boja. Para 12 vitesh, aty është derdhur gjak, nuk është derdhur boj. Dhe ai gjak, urdhri për gjak aty, është dhënë mbi kokën e ati që ishte kryeminist. Po, dhe pastaj Edi Rama hyri qeverisë me Ilir Medhën. Pra, ky është prit për fjalë për moral, pra. Prit, ky është eksakt moral. Eksakt, eksakt. Që këta janë, ore, që këta janë, më fal, që këti s'ka moral, bars, bars, bars. Ky është problemi. Që këti s'ka pas cikli, po më thon cikli vicioz. O bars, po them një gjë. Po kaseta që janë të gjithë njësoj me mirë siç jemi. Jo, po them çdo kaseta, jo, jo, zoti i fshi ajo, jemi mirë siç jemi. Po jo, ke qeverisë, jemi mirë siç doja, as nuk jemi mirë as gjë fare. Ke qeverisë di rom, po them. Është për 10 vitesh Flogert. Po më dëgjom vëllai, më dëgjom. Që janë të gjithë njësoj, jemi mirë siç jemi. Po besart. E di ku do ishte ndryshimi, o besart. Që ti dilje dietje. E para, dhe ti ishe ti i pari asaj gjës. Nuk i bëjmë dot unë i pari asaj gjës kundër regjimit kriminal. Bravo. Hajde ti në krahë. Keni një regjim brenda kënd mbështypjen o besar që nuk lejon regjimin të bësh i para. Ku është një autokraci sofistikuar? E dyta, gjuha që flis. Ku gjyqtori është i kapur, ku presidenti u kap, ku parlamenti i kap, ku ligji i kap, gjithë të kapur. Ku dhe mediat janë të kapur. O besar. Më tregoti mua tani ndryshimi fillon në qas, o besar. Aty edhe të mund regjimin. Ndryshimi është në qas, o besar. Mua un trishtohem kur shoh besartit që mund të jetë moshatari im. Prodhimi fundviteve të 10, ajo në opozit. Se kupton? Ajo në opozit. Se kupton që flet me gjuhën e Sali Berishës. Unë me gjuhën e Sali Berishës. Ishin të gjithë. Po në fillim më përgëzove je i sinqert më pari, nga i pari. Tani po flas me sinqert kur the që bëm ishte karikim elektorale që ndodhi dje, pra atë je i sinqert. Gjuha e djeshme nga i pari te i fundit, nga i pari te i fundit dje, po të shihe fjalimet. E ke parë fjalimin? Ishin të shkruara nga e njëjta dorë. E ke parë fjalimin? Me krye fjalë. E kam shkruar fjalimin tim vet. Është mashtrim. Po sepse filozofinë keni në kokë. Filozofinë po, keni në kokë. Fjalimin tim se ka dëgjuar. Besart, filozofinë e keni, po e dëgjova, më nuk e pash, e dëgjova. Dhe gjithë largimi i trimve e kështu me radhë. Jo, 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 s'kam thënë fal largimi i trimve, më është duke mashtruar. Fabula nga i pari, po dorë të ishte i mashtruar. Po kush e fjalimi pra se the ke dëgjuar? Nga i pari te i fundit keni thënë largimi i shqiptarëve, regjimi kriminal i Edi Ramës. Jo, s'kam thënë, se kjo s'kam thënë. Jo, se kam thënë. Këto janë probleme për të cilat shqiptarët kanë dalë të protestojnë. Për çfarë do të flasim ne atë? Nuk për çfarë do të flasim. Nuk e kam thënë për atë gjë, ja, jam fund fes. Jam dakord, por kur del pranoj që fjalimin tim nuk e ke dëgjuar. E kam dëgjuar më. Po më do thuaj pra. Po nuk mbaj mend fjalimin tim. Po pra se ke dëgjuar pra kaq para. Po fatkeqësisht besart nuk ishte në IPL për të mbajtur mend. Dakord, po atëherë ishte një ndër ata të tjerë, si ata studentët mirë. Fjalimin tim e kam shkruar vetëm nuk ka lidhje me ato që thënë. Tani çfarë ndodhësh kjo që pse them unë që është problem? Po të dilte besarti me ato që janë problemet reale të këtij vendi, ti thosh edhe ti ishte ky credoja. Po cilat janë problemet reale të këtij vendi? Artificialisht credo janë kryet lëvizjes. Artificialisht. Po këtë po themi, këtë po thonë kolegu, po themi. Nëse fitoj do të vjen brenda partisë, u ti thua artificialisht.